Jetu, s'po një gore që shto e shua. Që shka mirë më shabu, s'po një gore. Oh. Krek ma zemrën. Okej, na fal, na fal. Pani në qonë tem. Me vogël? Nuk se s'ta më shofa me ta. Paniku, qka për e kje punë? O, ta ula. A, po në rrallë që e për lejnë, a? Në këto moment, kur i gjithë diskutimi është përqendruar tek incidenti i thikës, Anisa vazhdon ta ketë mendjen tek Lena. Jeni të degeneruar, ju them këtu. Anisa Veseli, farë stresi ma këni jep njerë me ato. Se të mu dridh trupi, ty tjetrit ka me të myqë sa së nolën kamerat për një me loj me kime dol. Më falë Lena, shta pak u qarta publikit oshër, po në qonë teme vazhdi ato të krimit nuk bën. Kështu që nuk kam komento të mu dridh trupi dhe këtë dhe që tash kur të kryes i kallëzoj. Pse më ma bo më kitë sen? Që më keni gjanë? Po more, më ke qartë krejt, more? Ku e du, më kam e të.